Detajet e reja dalin në dritë nga ngjarja e ndodhur në Tiranë, ku efektivi i policisë Erjon Goxhara plagosi me armë zjarri inxhinierin e entit rregullator të energjisë Lorenz Costa. Në materialin hetimor të policisë të Tiranës që është dërguar në prokurori, evidentohet një takim mes efektivit të policisë, bashkëshortes dhe nipit të tij. Takimi ka ndodhur mëngjesin e 19 gushtit, ditën kur ka ndodhur ngjarja, në një qendër tregtare në periferi të Tiranës ku është shoqëruar me tensione e debate. Në momentin kur ka përfunduar biseda, bashkëshortja e Goxharas ka goditur veten me grushta, por nuk pranoi të kërkojë ndjesë. Në deklarimet e dhëna para oficerëve të policisë gjyqësore, në pranit të psikologut, djali i miturit çiftit bashkëshortor konfirmon se konfliktet mes prindërve të tij kanë nisur që nga mesi i korrikut, kohë kur sipas tij e ëma pranoi dyshimet e Goxharës për lidhjen jashtëmartësore me Kostën. Për raportin, gruaja thotë se ka ndodhur vetëm një herë. Polici që shtiu 6 plumba drejt inxhinierit i ka kërkuar të shoqes si të kërkojë ndjesë, por ky e fundit nuk ka pranuar. Të njëjtën ditë, Goxhara pasi mbaroi takimin në qendrën tregtare, shkoi në shtëpinë e tij dhe ka organizuar ngjarjen. Sipas grupit hetimor, polici 46 vjeçare ka mbajtur në vëzhgim 45 vjeçarin Costa dhe deri në këtë fazë hetimi ka dyshime se nuk ka patur qëllim ta vrasë. Por pas plagosjes, Goxhara telefonoi djalin ku u takuan te rreth rrotullimi i Shkozës. Policia e lokalizoi por arriti të ndaloi vetëm djalin e mitur dhe jo efektivin. Ngjarja e rëndë ndodhi mes ditën e së hënës në zonën e komunës së Parisit në Tiranë. Polici vijon të jetë në kërkim, ndërkohë që drejtoria e policisë ka vendosur një shpërblim prej 10.000 eurosh për këdo që ka informacion mbi vendodhjen e tij.